A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Do vazhdojmë me dersin Shifaj Sherif të Qadi Iyadit. Me lene Allahut jemi bëjgjitu hec për para. Po sonte e dini, në javën e kaluar e tham se do jetë për një kohë caktuar dersi i fundit, se hyn Ramazani, më thami për javës tjetër nuk duhet me ardhu, tamam se nuk do jemi për derse këtu. Inshallah mbas Bajramit më do e bëjmë doni lajmërim, doni datë, do e caktojmë prapë që kështu të premtet në ora 8. Tamam. S'ka futboll, s'ka Liga Kampione, apo. Mo çat vakët jetim, apo. I bësh hesap. Hajde rinia, këtë ditë del për jashtë, mo e bon dersin atë ditë. Ditën tjetër ka futboll, ditën tjetër ka basketbol. Do me thonë, prapë kot janë këto muhabete. Ai që do të vije, ai që do ngjojë ders, di flijoje këtë pa do vije. Momentin kur dinin ja përshtatim qefeve tona, çdo herë shejtani ka gjetë bahane. A nuk ka ashtu xhamat, vallaj çështë. Apo si i bëjshim planet? Inshallah ne jo, ama njerëzit i bëjnë këto plane. Ta kryet edhe që këtë punë dhe nësi 5 vakët namaz. Nuk kryet, del një punë tjetër. Që këtë Ramazan dhe hinë havale. Jo, vajnë Ramazani tjetër. Apo ajo që do të bëjt diçka për din të Allah, dhe bëjt qatë sekund, edhe dhe bëjt. Po e shtyve, hysh në hadithin e pejgamberit, helekel musewifun, u shkatron ata që e lanë punën për nesër. Që e shtyjnë kështu, hajt. Shqyqyr Allah, neve në ka kap që kjo orar, bereqat, versën si i themi, ka bereqet, të premtet në ora 20, do me thënë në ora 8, shifemi këtu, kur ama, më në bas Bajramit, inshallah, tamam. Do isha në fund të dersit të bëjat lajmërim, po të bëjmë fillim se ma pa nxefet situata, apo tema interesante, qylen muhabete, që ndë njerë vallaj nuk i planifikoj, njerë një shok më tha, hoxho të im duket edhin në mërë në i bësh, në të tofi themi në mërë, me qëllim, i përgatitët vish, o vallaj, billaj, kujtim tek eshte, javën e kalum, gruën e Ronaldos të përmende, apo. Ama që muhabeti ashtu hec pa, ma pa dë njerë kropa bëjmë, loshka, mund të koriti unë e veten aty. Ama që, dë njerë duhet, bojnë virale këtë video, apo. Bojnë virale videot ku kallëzoj se kom lujt kanter, a e gjatë Balkan. Muave për gjitha të një derseve a kjo, ama millet jonë këto i ka qif, apo. Haxhi sa janë duk donet, as janë duk donet, ku e di gji. Mirë, ama ju, elhamdulillah, këtu e mbajni atë vazhdushmëri, atë bereqet të dersit që sa vite u bënë. Ta bëj që këtë lajmërim se dhe harujmë duke, që prapë keshtu haru. Në Ramazan në kanë thirë në 2 vende, deri sa është dersi i fundit, ti lajmërojmë edhe ato që do shta i njojnë tash për një YouTube, dvin atje të shifemi se vallej gëzohem shumë kur shoh njerës për i larkë shu që na kanë gjuhë derset. Me datën e kom shkrujt që këtu se harruj, 27 e 2-shit, edhe 28 e 2-shit, në Flavil të Zvicrës. Te Hoxha Hazir e kam këshu vlla nga dini, vlla me zemër këshu. Ndërsa, një javë më tutje me 6 e 2-shit, e në me 7 e 2-shit, në Vjen, do me thënë në Austri, Bashkësia Islame Shqiptare. Që këto 2 xhamijat në kanë thirë, Allahu i shpërbleft, inshallah me që këto data, do jemi atje, si të në bojë nasip, Allahu si të jemi gjallë e shëndosh. Ndërsa këtu në Tetov, në xhamin tonë, të mërkurën, e në të ejten, do jem une për teravi në derse, nëse jeni të interesuar, bujrun. Nëse si jeni të interesuar, shumë mirë ju kuptoj. Vallaj mas iftari, nuk ngjohet ders xhamat. Tash, të shkojsh më falë shprehjen në tualet, në banjo, të marish një abdest pastrohesh, dalish një kafe të apish, syneti ka nisë, s'ka kohë. Po shqyra Allahut këtë vjetë, Bashkësia Islame edhe Myftinia, vërtet e bën një shërbim shumë të mirë për muslimat, e shtyn edhe një gjysore matutje jatsin të dini. Thonë, me akshamin, disa dhe bëjmë hesap. Namazin e jatsis. A be hoxha më luni me vaktin e namazit, nuk o me lujt, po ka, Allahu Teala ashtu e ka ba namazin në kohë të gjërë, mu vesean, i thunë kësaj. Nuk në ka bo farë se Allahu sa thire e zani me njerë të falish. Ta kish bo ashtu, bol 5% e muslimanve falin namaz,
0.5 do kishim rënë. Ne hoxhallarët bile, ndoshta na ishin namazet kaza. Mëshira e Allahut, çif kohë është e gjatë, një gjysore ma tutje dë falen teravijat. Nëse jeni të interesuar, ngjojni gratë gjikën bo për iftar, gjojni muhabete në xhami, bujron e jani në teravija. Pitash Allahu Teala sabër na dhash, si dhe qesim qoshkët Ramazan nuk e di. A dini kush i ka fajt xhema? Ju i keni fajt. E laznotët hoxhën shumë. Të 8 vjet unë mësova me një xhamat shumë të mirë mbaj ders. Më falni që e thom kët, u them aty në xhamia. Jo, xhema, këtu mbahet ders. Këtu ngjohet, njëni flet. Gjithë keni ardhur vërtet për ta ngjuçë këtë ders për rizat Allah. E ne di se gjithë më doni, e në unë ju du gjithëve. Të paktën nuk e murren asnjëni, se di, ndoshta e kom kësdi, se di, ajo dashnia mo ka rënë 0. A më bërë në urejtje nuk ka hy. Xhami ka urejtje, xhami ka urejtje. Atë mjekrën unë e këti, stakfirullah. Gjim ka lëzon për Allah për atë Arapin, thotë, stakfirullah. Nëse kjo mund nuk më dodhi personalisht, ama që këto janë reagime të xhematlive në teravi që vinë. Allah ju udhëzoft. Brenda atyre ka edhe njerëz vërtet që gjojnë mirë, ders janë të interesuar ama shumicat. Wal aktharuhum la yaqilun. Shumicat nuk mendojnë. Ne la yu'minun ka shumë ajete. Aktharuhum fasiqun, shumicat janë fasika. Allah ja Rabbi na ruaj neve imanin, na bëjnë nga jo pakit si ka thënë Hazreti Omeri. Atëherë tashmë mund të fillojmë edhe me dersin. Nëse ju kujtohet javën e kaluar, e lexojshim pjesën më të bereqetshme, më të ëmbël të këtij kitabi ku përshkruhej përshkrimi fizik i Rasulullahit sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Dhe kush e transmetonte këtë? Një 2-3 transmetime e kish bashku Kadi Iyadi, sefte pikujt filloi në fillim? Fakt, Hazreti Hasani pikujt e kish dëgjuat? Bidajës vet, mashallah. Sa e ke numrin? Elhamdulillah. Më falni kjo më gëzon mu, ju që keni ardhë para, din mu ke shkuptojni diçka hoxha i trantën me xhematin. Unë du të ndjej këtë knetësia, po. E di se xhemati një javë kanë kalu gjitha ato probleme brenda jave, tërmet ndodh, jo të tërmet. Harova të vejshem xhemat tu dal për jashtë. Njeri se ka arru dersin. Apo? Hala së në hymë dersa ma që pjesë e dersit le tjetë edhe kjo. Xhemat, 2-3 sekonda sa zgjati. Për 3 sekonda sa të dobët jemi e kuptu. 8 vjetë ders kallëzoj, që ato 3 sekonda e kuptova halis me iman të plotë se sa të dobët jemi. Se këtë jemi në fuqinë e Allahut xhelle xhelal. Merhametin e Allahut xhelle xhelal. Rëm, kur fillon muret, nuk e dish mbas 2 sekondave a dhe të bere pullazin kraj. Gjenetik kur je pak të kati më i nalt, atje sa më lartë qash më shumë luhatet. E shtisha atë voglin gjumë. Bashat nat ashtu merë, thash. A be besim se kalojnë vjetët shumë shpejt. Urrit. Haj thash, shko son të pak ma herët. Bon sabër, e di se shumë vështirë, oni mashkall të fejtin gjumat voglin, s'kemi ne sabër. Ma pa, si gjarpën, hikim pishtrati, sa e ze gjumi, mona në gjoj, ama, elhamdulillah, ndë njerë më vjen mirë. E në bashkë ashtu të ndejt, i kalëzim muhabet, prala, xhamia, minarja, no? E në veshë, rëm, e kuptu, tërmet, okay. Ai nuk e di gjë tërmet. Thot kush i bie murit? Bab, kush i bie murit? Allahu ekber, dul për brenda një zhurmë, me instinkt dul ajo, nuk dule planifikuar, te posh. Veç i thash asaj temez, ma merr një gjybe se dë bona rizil muhal. Bile, xhemat, më kesh kuptojnë, unë e veshem me gjata edhe në shtëpi tash. Për qatë e padë, ki mendoj se me zemra, ashta, jo, tu vrapot e shkallët për jashtë, dash, merma një gjybe, dulem për jashtë, ki i vogli ala nuk e kupton seriozitetin. Ha, baba, pa tërlek ma boni. Dulem pa tërlek qështu, me papuqe. Sa dovët jemi, ja Rabbi. Sa dovët jemi, ja Rabbi. Brenda kësa jave 2 herë, mund të them kom brit ngjajtin nivelin e prishjes së psikologjisë. Se këto ndryshime emocionale, tu qesh për njerë me qajt, ma pa me qesh, të regojnë se tej nuk je majra, po ke lajt do gjoja. Prapë që e këshu me këtë voglin, u vra keqen e filloj qaje shumë.
u desh ndërhyrje pak, ta çepin ta. Pisklimat më dha janë gjova xhamat, ne kien dorë apo tash. Ja lëndojnë shpirtin, ja djegin, ama duhet presish ta shëroje doktoresha. Apo këndej tërmeti, u frik, ma pa u frik, kur e kuptoj çka do thot, u frik. E ndrit kujtojnë fëmijët në Palestinë. Ti e dish se edhe me tu prish shtëpia, e kje. Ja migjës tënd, ja dëgjës tënd, nuk ja prish shtëpia. Të paktën do gjesh dhe kun të strehosh, do vish në xhami që këtu të strehosh. Ato s'ken ku xhamat. Apo ande ki gjak ishte, u vra pak doktoresh. E di se mbas një ore di kaloje. Në akşam dhe laznoj, kitë çikolatat nëse duhet djabli, veç ta heshti. Ato në Palestinë gjithë të bëjmë me xhamat. U rritën. Të sa vjetë u bon, që kjo situatë vazhdon. Tash për zgjalli i shojmë tu vdek nga untia. A bie dëni shi, e dish se atë natë kitë fëmit dësmuhen. S'ka një ilaçe mbas një jave dë vdesin fëmit. Për një grip dë vdese. Stakfirullah. Me 3 sekonda Allahu Teala dersi i madh. E tash duhet vazhdojmë me dersin e radhës. Kemi mbet prap në përshkrimin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Tash vjen një rivajt tjetër nga Sufjan ibn Waki', rahimahullahu taala, thot sahabët e tij hynin në praninë e pejgamberit alayhi salatu wassalam për të kërkuar ilm, dije. Ruvaden i thënë sa. Rawet i vjen kur kërkosh diçka, rawet. Dënjerë përdoret edhe për sende të këqija kur kërkosh epsh. Fe ravedethu an nefsiha. Gruaja e tij mbretit kur e kërkoi për epshin e saj Hazreti Jusufin. Ruvaden, mirë po këto kanë ardhur për kërku hajr. Diçka të mirë. Dijet bereqetshme nga pejgamberi alayhis salatu wasallam. Se tema ishte e parashtroi pyetjen djali babës së vet, domethënë Hazreti Aliun e pyeste Hazreti Hyseini, si e kishte mezhlisin pejgamberi. Dhe fjalia e fundit me të cilin e mbaruam dersin ishte se aty nuk fliteshin gjëra të kota. E tash vazhdon. Sahabët hynin aty për të kërkuar dije, jo axhuzlejke. Dije të shëndosh, sahih, burimi e ehli sunnetit, përzgjalli e ehli sunneti aty. Dhe shpërndaheshin të kënaqur. Domethënë e kanë marrë atë hise, e kanë marrë atë lezetat kënaqësi të dijes. Të mbushur me dije, ktheheshin në mesin e njerëzve tjerë si yje të udhëzimit, domethënë si fuqaha. Për këtu e kuptojmë se hoxhallarët e fikut i kemi yje. Në errësirën e natës, ku se një kanë gjetë rrugët njerëzit, sidomos në përdetna, me yje e kanë gjetë, aha, këndej është veriu, këndej është jugu. Ne sot më nuk e kuptojmë atë shkencë, përveç disave, dhe kush ndoshta e kupton. E tash, fuqahat qashtu i kemi. Errësirë e madhe, nefsi na ka shkatru, shejtanët na kanë shkatru, dexhalët na kanë mbyt, filmat, muzikat, këngat, sen, këtë punë të dexhalit, del një faqih thot kjo halal, kjo haram, kjo halal, kjo haram, qeta udhëzimin përpara. Ai bëhet sebeb. Unë i thash babait tem, thot Hazreti Hyseini, po më trego si dilte nga shtëpia. Çfarë bënte atëherë? Kjo si dilte nga shtëpia 2 herë shkruajt në këtë botim, gabim ka ndodhur. Tha baba im, i dërguar i Allahut, nuk e përdorte gjuhën për sendet këqija, përveç për atë që u vlente njerëzve. Do me thanë, folte vetëm gjëra të dobishme, jo muhabete pa lidhje. Neve tash, rinin e kalojmë në xhamia. Dhe inshallah dhe embrim edhe një vakët ku do jemi pleqt e xhamis. Do jemi pleqt e xhamis. E ne do vinë të rinjt. Dhe e shohësh ai namazin e parë e fal aty, namazin e dytë e fal aty. Ende marrish në ditë në çaj ose në kafe. Atëherë mati mirë fjalët, kujdes çfarë muhabetesh ti kallëzosh, se nuk të harron ai gjaliri. Njëjtë si unë kur isha i ri namazet e para, me pleqt, zakonisht mbas namazit sabah, i dilshim doni çaj doni se muhabete pa lidhje. Ai e ka dëgjën pi veshale, po ai e ka një nejp tjetër gjë kanë strëmnec, ai strëmnec e ka gjalin gurbet, veç muhabete pa lidhje, veç fol për njerëzit. Ai ma pa, e normalisht kur fillosh nga njerëzit muhabet, hysh ma pa edhe në haram. Ai fitoi aty pe haramit, ai e bonte çket punë, u ndapi gruas vet, u bë rrezik kot muhabete. A unë jam i etur për dije, duhet kuptoj, duhet mësoj diçka. Çka do mësojsh?
Pini plaku që 60 vjet nuk ka shkel në xhami, mas moshës 60 vjeçare ka shkel në xhami. Njerëz ka marrë pjesë në këto mezlise, e normalisht që s'ka me çka ta mbusha djalë të ri. Për çat neve pitash ta bëjmë kët qëllim jete. Unë do bëhem një plak i urtë që di udhëzoj të rrinjt në rrugë të hajrit, edhe pse ka ardhur në xhami. Ai prap ka nevojë për këshillat e një plaku. Për shembull, Haxhi Bedrin e kishim. Shok i gjyshit tim. Ngatroj, s'kam qenë unë, po shif, unë s'kam qenë, po prap më korrigjoj. Thash, unë nuk isha Haxhi, ishte ai tjetri. Ishim Azerbajxhi të ri, e ne kisha një dukser. Barth me vijat kaltërta. Po në një kujshia jeme kishte të njëjtën. Edhe ne në moshë ishim të afërt. E tash ai plak çash na ka pa, ai filloi të falet pak më ndryshe. E nërth më kapi shef, njerë me të pak, shumë, që përjash, unë e pijamaj. Ai ka drejt ma those këtë. Shok i gjyshit tem, ai si fëmija vetë më shef mu. Thash, Haxhi, më falë, më keq kupton, si isha une. Majrë, thash, shiqir. Tamam. Shif, kësi korrigjime mund të bëhen. Ama edhe ai tjetë. E nëse ke qenë xhematli hoxhallarëve të vjetër të në qytet, sigurisht që do dish ti korrigjojsh këto gabime. Për ato çai ka qenë argument. Unë e kam gjuha Hafidh Xhemil Efendin, ders halliot dëm kallzoj si duhet falim, ç'kjo. Këtu ka qenë. Këtu ka mbaru xhemat. Për çata ata nuk devijuan 600 vjet. Neve na u hap internetin e s'm devijojnë. Po hoxho te xhilipi, vallahi nuk s'di xhilipi. S'di xhilipi e nun, ama hajri inshallah. Çato në Austri, ku edin Zvicër, na ngjojnë dashamirët. Nuk ka hajr për derseve në internet, xhemat. Nuk ka hajr. Mos e ndërto dinin imanin nga interneti, të lutem. Këtë 100.000 herë kam thënë. I thash, më trego se si dilte nga shtëpia, i dërguari Allah tha nuk e përdorte gjuhën për gjëra të këqija, po vetëm për gjëra të dobishme. Ai bashkonte njerëzit dhe nuk i përçante, e kemi përkthy, po ju ne firu, do me thane nuk i nervozonte, nuk i provokonte njerëzit. Tamam? Për jashtë, kur do dalim neve, terbia jonë që kështu duhet jetë. Më falni që kam dal, ju bojmë penges, po kom vesh një punë, duhet ta kry, me njerë të shkojnë në xhami. Më falni. Jo kështu të kalojsh e ka ngrit, tash rakinë, çullë shkavi. Jo kësi provokimet. Tenfir, jo. Do me thanë, sikur ai ka të drejt tjetë në rrugë, ti s'ke të drejt. Ai bon gjynaf. Ani, ti sjelljen tanë dhe mbaj. Ne do flojemi, aty ne të paraqesim një terbijet më herë. A bon kështu t'jemi xhamat? Haj hatër Allahit. Hatër Allahit. Nuk si ja ka bëj, çolloje be kët, çolloje. Ne kthehen një vajzë e re. E tash a vesh ashtu, a vesh kështu. Ne ki thot, më bese stakfirullah gjuna, no be çolloj me sy kështu, Allah i dhash hidajet. Letaj, apo Allah i udhëzoft. Çolloj ma pa Allah i udhëzoft, nuk ka kështu. Neve kur do dalim, sikur kemi bërë gjuna vetëm se kemi dalë në rrugë. A be hoxho halal e kam, ani, sjelljen dhe kemi të tillë. Të urtë, na provokoi dikush, çolloj punën tënde, pse me mjekër, pse atë, pse kët, tu nga tjeta mirë dita, mirë mëngjesi, andej këndej, po ktheja gjene, mirë dita thuj. Ne mora selam aleikum ti thush atij. Selamun aleikum i thuhet muslimanit. E një musliman nuk kompleksohet nga selamun aleikum, ai që do të thosë selamun aleikum thuj aleikum selam. Ai që thot mirë dita thuj mirë dita. Tu nga tjeta. Tung. Këllëmë, sëpo, ç'është. Tamam. Tenfir nuk i ftofte njerëzit nga dini. Nderonte të nderuarin e çdo fisi e ka një njeri me pozitë të lartë. Dhe caktonte atë në krye të tyre, vali e bëjte tamam. Pejgamberi kryetari i shtetit e sheh se ky millet apo ky katun të themi e do këtë person, thoshte ky do jetë tash kryetari i këtyre. Këtë ka bëu edhe perandoria osmane. Rrallë dë njerë ka pru dë një pilar ka gje. Zakonisht njerëzit e vendit i kanë udhëheq vendet apo si i thujnë velajetet e perandorisë osmane. Këshillon të njerëzit, ju hadhiru. Më thanë, ke kujdes, kjo gabim. Shef, më të qofë kështu u falë, gabim. Dhe ishte i kujdesshëm ndaj tyre. Edhe me rezerva ishte, nuk liroheshte me secallin. Neve që këtu gabojmë dita e parë, o shumë gjalimajrë, më duket kitë sekretet ja kallëzëm. Nesërmit, hoxho mu prejshën do punë, po tu prejshën belor, secalli nuk i ka sytë si ti, dhe kush i çllon me sherr, dhe kush ta ka inatin. A i bje të kush derës sa që jo, duket kur mbështetet. Dikat e të birazgjanëm, olmas në ses. Mirë po, edhe pse ishte me rezerva ndaj njerëzve,
nuk ja fshet, që pa ja fshehur askujt buzëqeshjen dhe sjelljen e mirë. Mo marr shembull me këto kajnar, to kanë bë kilometra, po të themi që çkët nuk e njoh. Hera e parë, erthen e hyn zyrë, hoxho ka marrë ziaret, apo dihesh me rezerva. Ama buzëqeshja edhe sjellja e mirë nuk duhet të të mungoje. Këto sjellje do t'i bëj veç ai njeri që ka qëllime fetare. Ju në bizneset tuja, bëni ato hesapet tuja. Tash ti di qeshish ati, ai faktikisht ta ka shat ju shefin. Shefi të shef se ti sillesh mirë me atë që ty pi punë. Hoxhot ngjova tajnë beta pa punë. Bëni ti hesapet tuja, tamam. Unë e kam, se mu pejgamberi nuk do mi thnohet. Tamam. Unë botën tjetër kur i thom, ja Rasulallah, u mundova ta bëj sjelljen tënde, që isha me rezerva, ama i buzëqesha. Tamam, me kënë gjekë sunetin tim. Tamam. Interesoj që për shokët, për ashabët që mungonin, tamam, dhe njerë mundohem edhe unë ta bëj këtë, ku o bëj, ku o ki, këtë mos e mirëni për të keq, apo, nuk më le rahat hoxha. Kujdesej për ta dhe pyese për gjendjen e njerëzve në përgjithësi. Kujdesesh, interesoj, kisi i ka halët, kia e ka pagujt sërujën, kia e ka pagujt qiran. As njerës kam pyet për dika, apo, e ka pagujt qiran. Tu e menduat tonën, apo, strujën. Miratonte të mirën dhe mbështeste atë. Kur i vinte dhe një lajm i mirë, apo dëbojt në një lëvizje bukur në shoqëri, e përkrahte atë. Dërsa e qortonte të keqen dhe dobësonte ndikimin e saj. Që kjo. Neve tash ngjojmë dukurit reja dalin, këqia dalin, çdo ders ndoshta jam tu i përmend. O ti nëse ke ndikim, duhet punojsh edhe ta ndalish ndikimin atij. Se bon dam kjo edhe në din, edhe në fe, edhe në vatan, edhe në millet, edhe në familje. Për qarje në familje bëjnë, fesat në familje bëjnë, për la në dërmjet veti. Vajnë për bajram të bon zehër, të bon xhenem ditën e bajramit. Tu ta shajt hoxhën, tu ta shajt gjyshin, tu ta shajt babën. Ty të shan, nuk dish. Po xhemat ofendim më i madh. Vallai, neve marrim ofendim nanën kur na e shan. Po kur ta shan nanën ja merr gjunafet, fakt i bën dobi nanës time. O ti, nuk o e shajt me e let ajo. Kjo e shajt me e let, nuk o diçka shumë e madhe. A i thot ti nuk jesi pas sunnetit, o ti. Do me thënë te dyshmani pejgamberit thot. E në ti e pranojsh këtë në shtëpi për bajram. A be hez, vallaj me që këta njerës, heq, një got, uj mos i qit. A be hoxo buzëqeshje e thaj, buzëqeshje me që nuk e din, o leq këta. Këto din, ama mbrapsht e din, s'kom gjithu bëj. E në një islam që ka qenë këtu 600 vjet të na paraqesin si devijime, vallahi, hoxha mund të ta falë, ai që i thot bidet, Allahi nuk ta falë, tamam. Hak i Allahit është tamam. Allahu ashtu ka desht, caktimi ati me 4 mesebe. Mesebi jon, Hanefi erdhin këto troje, dhe ne u desht, bëjmë të shmos të arrujmë këta. Nuk e rujtëm. Na interesoj neve 50 euroja me vludit. Hajde tash, shpëtoje me vludit. Shif, përhapen dukurit reja, duhet me i dopsu ato. Ngjoj tash, shokët më kallëzojnë. Ku e di, janë hap do shoqata, do ku e di gjy, paraqit kanë si kurse për fëmijë, kompjuter, ande këndej, mapa dela i fëmija me flamurin e ylberit, e po të dale o lo se ne heshtëm, neve u kompleksum nga emri i gjyshit tim edhe gjyshit tant, se e kishte emrin Abdurrezak, e kishte emrin Mahmud, e kishte emrin Muhammed. U kompleksum nga këto, edhe i qumë në për shoqata interesante, pa lidhje fëmijët tonë. E ne përfundon qëshit. Ama shumë interesant xhamat, e ne do xhamia treja që do qilen në Tetov. E ne do shoqata me do fe tjera që do qilen në Tetov. E ne do shoqata që me gjini tjera do qilen në Tetov, kitë që këtë periudhë kohore. Epsteini, Dexhalli, Amerika, Izraeli, kitë që këtë vakët. Mendo pak. E tash hoxha besim në çka të thret. Thret në një din, në një akide, që kur ka qenë ajo në fuqi, as ylberi sën ka dalë. Në ylberi në natyrë që është pi frejgja, as ajo sën ka dalë. Paramendohet. Tamam. Unë e thras në atë akide o loqk. Kur kemi qenë neve, devlet, fuqi, islam, çdo shtëpi, jo ka 5 vakët, ka 10 vakët e ka në falë namaz. Dalin dukurit të reja, kitë me një vakët dalin. E tash neve s'kemi fuqi, ndikimin e aty, ne të vadopsojmë. Ndikimi e maj madh mund tjetë që kjo. Ama mapa edhe pësoj. Allah i na rujt.
Allah i na rujt, që kjo letjet qefaret edhe paga e asaj, si zeqat, themi, apo sadakaj e asaj që na fali Allahu Teala këtë udhëzim. Ishte i matur dhe i qëndrueshëm në sjellje, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Jo muhtelif, jo i ndryshueshëm, një herë ashtu, një herë kështu, i paqëndrueshëm, jo stabil, se hoxha është din për atë gjallë të ri. Te kur i thush se kjo halal, ai ta njëtën di besoj kësaj halal. Neve disa vite na than për çka halal, mas disa vite na than haram. Na than haram për çka, mas disa viteve na than halal. Pse? Nuk e di pse. Se është vakti i ylberave. E tash dëkush i në këtë aspekt shitet, dëkush i kështu shitet. Allahu Teala na rujt mos shitemi. Allah ja Rabi na ruaj. Nuk i besoj mas vetes son, as dijes ton, as pak nuk i besoj. Nën mëshirën tënde jemi ja Rabi. Ama momentin kur do kemi një jetë materiale të fitoj, thajte mande këndaj, atër prite. Nuk ishte i pakujdesshëm, gafil, do me thënë kështu adin, njeri i pavëmendshëm, çka ti vjen gojë të fole, ose sillet si të doje. Pse? Nga frika se mos edhe ata, do me thënë shokët, sahabët, mos bojnë të pakujdesshëm. Apo edhe të mërziten nga pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, e në mapa të thujnë, unë u mërzita për këti, ki më ofendoj mu një 2-3 herë, ki kodi gjimboni një 2-3 herë, e në une dhe largoheme. Ku largohesh, Lëçk? Ku largohesh? Në ku marrë shkojsh? Ku dhe largohesh këtë vakët? Prap mama e rekie që këtë ofendimin e hoxhës gabimit që ta ka bodë njerë. Ta durojsh, se sa të shkojsh lëvdatat e asaj që do të shërbeje në ato lokalet e kasinos, nëse e kije synin për në ahiret. Nëse kam i thnu dikë, ma boft halal, unë ndërë se këshu lirohem, do shta prek dë njerë në ato pika tuja. Ko e di, unë flasim dë njerë pak si ashpër. Duhet jemi të gatshëm dë thosë e pejgamberi a.s. që për fiks që kjo vjen tash. Për çdo situatë ishte i përgatitur. Lloj rastesh mund gjysh. Po me? O, nuk e di me çka dhe ballafaqojmë mas 20 vjeti o xhamat. Njëtësi, gjyshja ime në gjyshja jote, kur e ka pa dhe një grua pa havale për herë të parë në qytetësia, ka ba, ma të beja rabit të bistik fadin, si a habit, e ne tash si habitemi. Tash a habitemi kur shojmë dhe një grua pa havale në rrugë. Jo se është nana ime, nana jote, motra ime, motra jote. Apo, vajza ime, vajza jote. Namur, tash e keqja. Nuk çuditemi. Kur dhe jetë ndoshta gjali ime në gjali jote në që këtë mosh, tu kallëzau ders, ndoshta dërruhet, aman mos preken sot gratë pa havale, apo nuk i ofendojmë. Vesh të emi inshallah sa ma shpejt e vesh havalen se është farz. E në ta inshallah ma frek e lash këtë punë se o haram, apo që ashtu dhe flasin me butësi. A nuk shkon me gjema gjë punë? A nuk shkojnë që ato vakte, as janë të ardhë? Ama kitë ndodhin, njëtin vakët. E ne kjo, hem ajo, hem kjo. Do me thënë, kuptoje se projekti është i njëjtë, o Loçk. Projekti është i njëjtë. Këtë vakët dhe të lënë e tejta përhapish dinin e Allahit me 150 milion followerse. Ku të lebe ki dexhalli a gjenat ishull? Vend tajta thejth gjakin për xhalli. Allah ja Rabi na i hap syt. Se ne kuptojnë këta njerëz. Ja, se ne kuptojnë. A bash për të belat që këto gjem tri që unë e kuptova, unë jam selef që thot, mendon se është shami mençë. Gjinafi. Ka hinë sistemin e atyne. Si duhen ato, ta kurdisin një fe edhe ti. Hakun nuk e neglizhonte dhe nuk ja dorëzonte dëkujt tjetër, apo. Hakin e dëkujt nuk ja jepte dëkujt tjetër. Haku është hak. Ata që rinin më afër, ishin më të mirët e njerëzve, më i dashuri për të, pejgamberi në Islam, ishte ai që ishte më i sinqerti, që bëjte më tepër nasihat. Nasiha i vjen ta këshillosh dikë me atë sinqeritet që e ke edhe për veti. Atë sa e dush të mirën për veti, ç'është ja dushën e tjetrit. Për çatë neve kur i flasim këto, si e duam për veten tonë që këtë akide, shpëtojmë botën tjetër, shkojmë me ata hoxhallar 600 vjet, me këtë sinqeritet flasim. Mos preket askush. Njeriu më i madh, më i çmuar për të ishte ai që ishte më i mirë në ndihmë dhe në mbështetje të njerëzve. Mileti jonë është ashtu. Hasret ngjojmë në një rast, në një jetim, në një fukara, me njerë jep. Një xhami, me njerë jep. Një aktivitet, me njerë japin. Allahu Teala u ashtoft atyne që japin.
E pyeta babain tim për mezhlisin e pejgamberit alayhis salatu wasalam. Tash kaloj prap mezhlis. Çfarë bënte në të? Shif më në detaje tash. Tha Hazreti Aliu, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, nuk ulej e as nuk ngrihej pa bë dhikr. Do me thanë, dhe ulet bismillah, dhe të shohet hajde bismillah, e mbaron dersin elhamdulillah, e fillon dersin bismillah, ose një kuptim tjetër, dhe fillonte bisedoje, ajo dhe ishte dije, dhe mbaronte me dije. Tamam, këtu dhikri mund kuptohet edhe si ilm me dije. Nuk e kishte zakon të qëndronte gjithmonë në të njëjtin vend dhe ndalonte këtë veprim. Tash themi se çaj qosh josh jemi askush nesmet ulet, jo është. Po hoxho këtu, atëherë hajde javën tjetër dani bujron te këto. Ama do duhet në kamera, ama patjetër këndë. E tash në për derse, qyrsia, pra pejgamberit alayhis salam, apo ka pas një qyrsi, apo mihrab ka fal namazat. Nuk e ka për këto. Po e ka për shumë ndjenja, për të ndejtur, ndeja si i thujmë ne. Apo, kur ulemi vend një misafir, nuk do të thotë se i çka qosh djalam hoxhës, kjo qosh i hoxhës, jo. Këtë edhe ka ndalu pejgamberi. Pse e ka ndalu? E para, ria, syfaci dhe mendjemadhësi të sjell kjo, apo. Shif, askur së në hundxet atij. E dyta, mos të diktohet, thënë xhami, vishtash ders, apo. Vetë që këto dim duke të kanë caktu që atë vend për viti. Mas Bajrami, këndi. Nese, derisa nuk i pengon askujt mund. Mirë po nuk do të thotë se duhet tjeti caktuar, apo me ardë kush i qeter tonë, që të thonë, nuk se ki qetri o këta. Për këtë bëhet fjalë. E tash, nëse caktohet një vend për një person, atëherë thotë dhe diktohet mungesa e ti. Sa hol kanë mendu ulemat. Kur dhe diktohet mungesa e ti, dhe bëhet shkak për me abo gibetin, që e se la gruja të vaj. Dritë që këto muhabete dhe përhape. Ku gjente vend, aty uleshte dhe udhëronte që kështu të veprohet. Apo. A hyne ma vonë, ku gjente vend që aty ullë. U jepte se cilit prej të pranishmëve aty, pjesën e ti në vëmendje, do me thënë hisen, hakin e ti. Tash, këtu kemi misafir, themi. E unë të mirem vetëm me që këto, që i kam përdit. E këto misafira në kajnartë, apo. E mas dersi tash, ju nuk do midhnoheni se ndoshta do mire ma shumë me misafirët, apo. Se ju dhe jeni dhe javën tjetër këtu. Ju ndoshta në nesër dhe jeni këtu, apo. Çdo herë ja ka dhënë se cilit atë hakin në ti. Nëse kemi gabu dë njerët, na bëjni halal, ne nuk jemi pejgamber, ne nuk jemi as alima, ne jemi njerëz shumë të thjesht. Na bëjni halal, tamam. Ama mundohemi të imite. Në mënyrë që askush mos mendoj se dëkush tjetër është më i vlefshëm te ai se sa unë. Ne ndoshta këtë gabim e bëjmë. Apo, se i kom përdit, to prap me këto mire, moti, veç pak. Këto tash kanë ardhur, këto. Këto e meritojmë tash, muhabet nëse duhet deri në mëngjes të bëjmë. Po nuk do flesh, hoxha. Apo gjalit pret në shtëpi nuk e ke pas sot, nuk do e shoh se edhe ky e ka lënë gjalin e vet apo punën e vet për të ardhur këtu. Tamam. Elhamdulillah çdo javë po thuaj se kemi pas misafir apo. Duhet miremi me ato, ma special. Ama nuk ju tjerët ma batën, që hoxha, hasret i jetëni, misë, neve në harroj. Neve ashtu populli jemi, i kemi qif të muhabete. Kushdo që e shoqëron të pejgamberin, ose i drejtoheshte për një nevoj, a i kishte durim me të, derisa i qetri të largohet. Synnet shumë i vështirë është kjo xhamat. Je loth, je raskapit, tanë ditën në xhami, e tash të vjen. E di se do të ndale minimum gjys ore. Duhet bësh sabër. Edhe atë sabër, edhe si edhe bësh, hiç më e diktoje se ta merr kohën. A neve çdo 2 minuta, fol të po. E na i ma patot hoxha më falë se ta mora kohën. Ndoshta e kom bone këtë gabim. Ndoshta e kom bone. Kushdo që i kërkonte diçka, nuk e kthente bosh. Ose, nëse s'kishte t'i jape diçka, ja plotësonte kërkesën, ose me një dua, ose me një fjalë të mirë. Allah të udhëzoft, Allah i trujt, Allah i shpërbleft, e kështu me radhë. Ai përfshinte gjithë njerëzit me përzemërsinë dhe me zemrën e tij të gjerë dhe me huluk, me akhlakin e tij të bukur. Thonte këtë njerëzit e përhapte këtë. S'mund të thosë dikush i njët, 23 vjet ka qenë pejgamber, pejgamberi s'ka qenë çaç i sjellshëm me mua, si ka qenë me dikë tjetër. Këtë ka përhapat. Anë zemër normalisht se dikush i ka pas pozitë më të lartë, ajo s'diskutohet. Hazreti Ebu Bekri radiallahu anhu. Dhe ishte për ata si një baba
dhe ata ishin të barabartë në hak, në të drejtat e tyre, megjithse që dalloheshin mes vetes sipas takvallekit edhe devotshmërisë. Në një transmetim tjetër thuhet ata ishin të ai të barabartë në hak. Mezhlisi i tij ishte vend i butësisë, i turpit, i sabrit dhe i besnikërisë, i sidkut. Domethënë aty a hyne ta dish se tradhtis ka aty. Aty a hyne ta dish se kërkush ta bën kështu me sypi mbas. Teshe, më fal shprehje dolën sekretet nga hunda. U korita, s'ka këtu korita. Këtu është vend i sinqeritetit, vend i besnikërisë. Për çat fol loçka këtu. Liro, rajrat, ama se dim neve sa jemi të gatshëm. Ama inshallah që ky ders mban jament i fundit para Ramazanit. Kush do vjen me mezhlisin e hoxhës, edhe unë ku sillem aty, do ndihet rahat si në shpinën e vet, tamam. Ndoshta edhe shumë më rahat si në shpinën e vet. Se ne vetë njerë prindët, apo mo koll, mo hashtu, mo hakshu, na përzien, apo. Gjo kjo mjekra, s'du të ta shof këtë mjekër, më ke gërdit, stakfirullah. Edhe atë nuk e thot në urrejtje ndaj mjekrës, beso më lesh, bën sabër edhe pak. Edhe një 2-3 muj, po ta pa të vendosshmëri, inshallah dë qetësohet. Se një prind besoj, unë ashtu besoj, derisa nuk ka armik i pejgamberit shu, që prindët ton nuk janë. E ka gajle mo ki e shfut në përqishit po drume. Momentin kur dhe e shohë se ti qenë ke në rrugë të drejt, të thosë se si dush, deri në themër li shohë mjekrën, vetë që këshu vazhdo. Hajde e përmendi që këtë, ma boft halal baba jem. Sefte edhe kish probleme me mua, së nëm kupton të qka, si, kupse. Deri sa erdhë në Stamboll e pa ku jam sent, edhe u qetësu. Dhe reagimi, fjala e ti ishte, që kjo, se haroj këtë. Me tha, mjekra, shali, moti moj kish pranu, elhamdulillah. Tha, s'ta bëj halal, nëse nuk thesh si një hoq i mirë. Shife fitova. Sabër banëm, derisa ta kuptoje se, kur gjot keqës bëj. E bëj fiks qatë rrugë që e ka bë hoxha jot që ka ardhë në synetien tënde. Kush është ai? Sot që ma dërgut në foto, Ali Efendia i Tetovës. Ka marrë pjesë në synetien e babait tim. E kur e kuptoj se qatë rrugë jemi, se në ato nuk janë fëmija, po, kanë marrë pjesë në përmezhlise, e kuptojnë, Hanefi, tamam, këto tonit, e ka rreth hoxhallar, që i ka pyet, sos puna, tamam. Për qatë duhet edhe neve të ndikojmë, themi dhe kush është man mosh, ka përvoj, e shoj se baba këti i bon problem, gjio kjo mjekra, pse me tërne, dhe dish se për ty e ka respekt, folja ati babajt, thuj gjallin e kjenë rrugët, hajrit, hiq moja var veshin minafikve qërë që flasin. Le gjallin shqyqyr e kinu thajrit. Këtë ja ka thënë kryetari komunës së Antaljës. Babajt. Ku e di si pas kanë raporte? E tash unë pse në Stamboll, si obe shif ka shku ande kënde. A i tash është ndali ka thënë njëre. Si? Pintetov. Kjo jemi ka Afrikë, tha, pale ku ka shku kjo jemi. Pintetov thot ja bon nasi pa tjetë shku e studioja. Ka nis qaj, kryetar komune ose shef, ku e di dëni kabinet, ku e di këshu di qkaj, se unë tash ingatroj këto muhabete. Ama e di se për Antalya bo është e fjallë. Këto janë zatek, ku e di qfar mezhlisi, dhe ja ka përmend, i ka thënë, rirat, qeshqe, ku edhe fmit e mit kishin shku në atë shkollë, bo eshin hoxhallar. Shif, një 2-3 veta, kur e bëjnë këtë tezkije i thuin, kur të pastrojnë, thuin, rej rahat se rrugë e hajrit është, kur thot një hoq me mjekër të bardh, hoxhën gjë e kije, në gjoje se për ati zarar nuk kije, kjo elhamdulillah mund në aspekt fetar mjep, një qetësit madhe, një knatësit madhe. Ka pje bilerse. Uftër, ka përët. Për qatë, ne që jemi, unë s'jam ama, ne që jemi man mosh, këtë ta përdorim. E di se, e kije nej për shembull. E gjalli ati do të bëhet kështu. Analizoje mirë, shife, tamam, ma pa. Se mund të ndikosh në një fjalë, shif të mirën të përhapish. E bësh një sunet shumë të madh të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mezhlisi i tij ishte vend të rribe. Aty nuk ngriheshin zërat, nuk shkileshte deri i njerëzve dhe nuk përhapeshin muhabete të kota apo fjalë të pamenduara, axhuzlleke apo fetelat, gabime të njerëzve. Nuk përmendeshin aty, ki e ka bo çat, ai tjetri e ka bo kët. Ata kishin yataatafune, yatahabune bainahum. Ata kishin dashni, simpati ndaj njëri tjetrit. Shkaku i takvas.
A xhamat. Unë e besoj se ketë ju këtu e di, për shembull ndonjëherë do të më thosë hoxha, diç kë e pash, a be ai vllai xhive në ders. E në këtë e thot me gjithë dashni. Pse e ka pa këtu, ka simpati për atë. Ka simpati për atë. Tjetri kur shef, e bon një ftyrë kurse kush e di çka ka pa. Nuk e ka shiju këtë vllazëri të mexhlisit. Ishin modest ndaj njëri tjetrit dhe në mexhlis të moshuarit i respektonin, më të mëdhet i respektonin, të vegjlit i mëshironin. Ashtu si ka thënë pejgamberi alayhis salam. Nevojtarin e ndihmonin dhe të huajin garib, atë që ka pej larg, gurbetçarin e mëshironin apo tregoheshin të butë me të se nuk e ka nanën babën këtu, vlla, djalmiçe, kur gjo s'ka, ka ardhur njëri këtu të punoje. E me atë do merremi pak më shumë. U pyet për sjelljen e pejgamberit alayhis salam mesin e shoqërisë. Dhe than, i dërguari i Allahut ishte gjithmonë i buzëqeshur, i but në sjellje, lejin il xhanib, i lehtë për të afruar, mund t'i rresh nga të rahat atij. Edhe nuk ndihesh me rezerva tash, atë mi shofe se çorapet i kam të shkepta apo jo. Nuk kam ka shku ndërmend asnjëherë ti analizoj çorapet e njerëzve. Gratë tonë, Allah Teala, ja Rabbi, udhëzoj be jepu pak qetësi shpirtënore. Gjithaj jo panik, gjithaj telash kur do ve misafirin shpej. Shkon fjokën e 17 a gjem bas, një pluhën e fshon a gjem me fasuletat lakta. Po kujt di shkoje ndërmend të ta çelloja ata gjë çashtell, mos e pranozat në shpej si misafirat. Ai kana do një sigarat ai të vjen, apo shkojnë ato qoshet, skajeti, pastrojnë. Mbaj derë atë pjesën, edhe që s'duket, se ka tash një pjesë që duket, një pak më poshtë, aty në ta të regon, shef, zi. Po kur të ta shofe këtë bendoshkë. Pastrojnë atë pluhnin që këtu. Lehia i misafir, pa komplekse, rahat, se ashtu kompleksohen njerëzit. Komplikohen punët, e ne nuk të shkohet misafir, mapë. Nuk shkohet misafir. Helbet nëse e gjersu pak atë dit, ja, nuk shkohet misafir në bare. Atër gjibën, shkojnë, marin tush, ndreqen, lajnë, parfumosen, po e kina lanë 8 beloq ka darkën, vejnë 9 gjims. Vejnë 9 gjims, se adesh gruja vetë ndreqet. Po ta ima more mu, 1 orë gjysmë i more mua. Unë se i hoxha aty pres dhe vej duan e bukës. Shif, qëfar stjelje, qëfar musliman lejki kjo? Pleqt, ma fara. Lafi atine ka kam lafa, ma nesot. Nuk ishte i ashpër, as i vrashdë, nuk bërtiste, nuk ishte fehash, i shthurur në të folur kemi thanë, sigurisht që kemi shiku fjalorin, i shthurur do me thanë përdore fjalë të këqia, me ofendu njerëz. Nuk ishte as qortues, po as edhe lavdrues i tepërt, bënte sikur nuk i shifte gjërat që nuk i pëlqenin, dhe as kushi nuk e humte shpresën nga pejgamberi alayhis salam. Themi, dhe i qojë një hedije, ndoshta nuk di pëlqeje pejgamberit, ko e di? Ama nuk i humb shpresat, e di se me gjithë zemër dhe e pranoj këtë. Që qatë liria ka dhanë njerëzve. Ja ka dhanë. Duhet edhe neve me ata. Kur martohesh, apo plikat kur i qelish në shpej. Kur e shojsh? 300 dinar. Aja, bëjmë kësha? Pa, me gjinafi 300 dinar kur i shti nuk e shkruan në emnin. Pres se dish ku shumë. Aj 100 euro gjithi vëndon. Emën, emën e gjyshit, stërgjyshit, ta dish kush i ka vuan. Këti i bëjmë që ato gabime, Allahu na udhëzoft, Allahu na falt. Ai 300 dinari, bum vjet knaci shumë matë madhe. Ai 300 dinari, o ndoshta pi 500 dinarve 300 dinar. Ai 100 euro e mund tjetë pi 1000 eurove 100 euro. Tamam? Ai kishte hequr dorë nga 3 gjëra. Nga suefacia, hipokrizia, munafiklek, apo me u tregu para njerëzve, apo suefaci me bo. Molla Ilulqari thot suefaci bën vetëm një njeri që nuk i intereson as pak rizaja Allahut, i intereson vetëm çka do thojnë njerëzit. Duhet shërrohemi nga kjo smundje xhamat. Neve treva tona shumë i japim rancaj kushtit na those. O vallai vitet kalojnë. Vallai do bëhemi shumë pishman pse 25 vjeçar nuk mbajta terllek. Shumë pishman do bëhemi kur do bëjmë 85 vjet. Kur na those doktori, o te haxhi po hazëri jap. Hazër, ka dalë një lexhi nuk ka shërim. Pse 25 vjeçar nuk i ngjajta pejgamberit. Kur na kthehet ai filmi mbas. Po inshallah ti mbrim ato vjet benese. 85 me aerokrema problem. E para nga kjo. Nga e folura e tepërt i kthar me
tepru me të folme. Kallzoni drejt xhamatau, duke dë njerë tepër dersja jo. 50 minuta janë bë. Allah i na korrigjoft nëse bëjmë dëni gabim. Dhe nga ajo që s'kishte vlerë, ndërsa ndaj njerëzve ishte i tillë që nuk e shante askë, nuk e përqeshte askë. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, men ajra akhahu bi dhanbin lem yamut hatta ya'malahu. Hadithi është në Tirmidhi. Kemi kujdes xhamat. Kush e nënçmon, kush e përqesh vllaun e tij bi dhanbin për shkak të një gjunafi, ka bë zina, rezili një herë. Kush ja mundsoj t'ja bëhet zina? Allahu Teala. Si besojmë neve? Punët e hajrit, kush na i krijon? Allahu. Zeqat dha, kush e krijoi atë mundsi? Allahu. Zina bëni muslimani. Kush ja krijoi, krijoi them. Atë mundsi? Prap Allahu. Prap Allahu. Pse përziheshti? A unë edhe ti dhe marrim llogaria? Në kafe 3 vjet u fol personi i njëjtë. Rezili një herë. Pejgamberi që ti mendosh se do të shpërblej Allahu në botën tjetër, se e ndjekish në thojzat pejgamber, ai ka thënë mos e nënçmo që kështu se nuk do vdesish pa e vepruar edhe ti të njëjtën gjë. Tamam. Pra një njeri që i friket me të vërtet zinas, kur ngjoset dikush i ka bë zina, me njëherë ndron temën. Dhe nuk gjurmonte, nuk hulumtonte të metat e njerëzve. Molla Aliul Qari thot, as nuk mendonte keq për dikë që ti kujtohet prej të analizoj unë e kia bën një gabim. Sa i pastër duhet ti jesh, apo? Pa qatë trim me gjemat bëmi pa sherr, njerëz pa sherr. Mu na shkojnë ndërmend, ki a bën gabime. Derisa të shkon ndërmend ajo, prej të hulumtoj, prej të hi une gruja jem me kë folën WhatsApp, lene ma mirat, mbarja e madhe, po e diktoj se ja bone që këtë. Apo gratë ma shumë i bën këto, prej të shof. Emën mashkli, Ramadan, dyshon do shta, pale Ramadan, do shta Ramadanie, pale si e ka emnin kjo, apo. Zakonisht për gratë në kjo. Mos i hulumtojmë gabimet e njerëzve. Nuk fliste vetëm për atë që shpresonte shpërblimin botën tjetër. Thënë e hafte gojën pejgamberi, shpërblim botën tjetër. Kur fliste, të pranishmit rinin të qetë, si kur zoq të qëndronin mbi kokat e tyre. Që kjo ders le t'i shkojë xhamatit të teravijave tash që do vinë në xhamia. Tamam. Mosni se aty ku flitet, ka thënë Allahu, ka thënë pejgamberi, duhet të rim shumë të qetë, shumë të urtë. Shkatrojnë këtë sevapet. Në xhami, muhabete dynjallëke, muhabete palidhje. Këtë sevapet brenda dite, i shlyen njeriut. Kur ai heshte, atëherë ata flisnin. Sa pejgamberi e mbaron të dersin, ja nesi dhe e bëjmë, atëherë bujrun, kush ka dëni muhabet. Ama ju çdo javë elini haxhin dale i pari, destura i të marrë. Hapni dëni tem, bëjni dëni muhabet. Nuk grindeshin niza, do të thonë debatet kota me grindje, me ngritje të zërave, nuk bëjshin në prezencën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kushdo që fliste, e mirë të fjalën, atë dëgjonin derisa ta mbaronte fjalimin. I pari që fliste, ishte njëjtë si i mbrami që fliste. Çka do të thotë kjo? Do me thanë, atë të parin si e kanë dëgju me vëmendje dhe me interesim, themi këtë ta marrin tash fjalë, ajde tej 2 minuta, tej kur do vaje 1 saat e xhims do të kanë kalu. E tash hajde në lalin ta ngjym kur do fole, 1 orë gjys kanë kalu, a dhe kemi atë interesim dhe atë lumturinë në fytyrë ta ngjym me gjithë vëmendje edhe këtë këndej që i erdh radha tash të fole. Asnjëri prej neve nuk e kemi, rejni rahat. Nëse unë se kom me gjasat mdhaja, besoj se edhe xhamati nuk e ka. Ai qeshte me atë që edhe sahabët qeshnin, do të thonë temat që u dukeshin interesant sahabëve, edhe ati dukeshin interesant. Dhe çuditej me gjëra që ata çuditeshin. Dhe Molla Aliul Qari thotë që të va gëzoj zemrat, të va bëj qefin aty, të va fitoj zemrat njerëzve. Fëmia tash, këtë qi vjen të tregon diçka. Hoxha, diçka bona në shkollë. Fol. Edhe çuditesh. Çka pas ka bë? Ka dhënë 3 golla në fiskultur kur ka lut futboll. Po do gëzohesh, do çuditesh entej. Në këtë thuish, unë në vaktin tonë. Si e kemi ne? Unë i shkruajsha gollat që i kam. Fiskultur kishim 2-3 herë javë saj, gollat i shkruajsha.
Ama desh dhe kujt t'ja kallxoj apo të më hecë, bravo. Paramendoj hoxhës në atë vakët. Ti kallxosh, drejt thoprën tek. Ese ka. Sa gola çaç shkopaj. Bëj i durueshëm me të huaj që nuk i njifshin, apo vindën njëri huaj, bëhet sabërli me atë. Dhe kur kërkonin diçka me ngulm apo me këmbë ngulje, atë masosi çat punë, ai vazhdon e dëgjon deri në fund. Dhe thoshte pejgamberi alayhis salam, nëse e shihni ndonjë që kërkon nevojën e tij, atëherë ndihmoni atë. Nuk pranonte lëvdata vetëm me atë që i meriton gjitha lëvdatat. Mirë po mukafin barabart, do me thënë që nuk dhe i pengoje pejgamberit alayhis salam. Si për shembull, ja nebi Allah, o pejgamberi Allahut, ja Rasul Allah, tamam. Realitet ka qenë. Për atë kanë qenë realitet edhe lëvdatat më të mëdhaja, po nga modestia nuk i ka pranu shumë lëvdatat. Atëherë tash ta marrim neve. Kur na prezantojnë apo kart, misafir, mualimi e si xhamis. Mjafton. Zvezda, si ma boni ajo. Zvezda ma boni. Allah i është përbleft hoxhën. Ku e di ashtu? Flas me një vend ku kishte xhamatli musliman, po që flasin maqedonisht, tamam. Kur ma boni zvezda, ku e di. Merr ta çes dresin kështu. Kalma. Nuk e ndërpriste asnjëherë dikë derisa ta mbaronte fjalën e tij, ose derisa të ngrihej nga vendi. Dhe këtu mbaron transmetimi Sufjan ibn Vekiut, që prej fillimderit atë lexojmë. Edhe një pjesë tjetër ka, në një rivayet tjetër vazhdon kështu dhe tha Hazreti Huseini, e pyeta babain tim, si ishte heshtja e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Babai im tha, heshtja e tij ishte për 4 arsye, për të bërë sabër, domethënë shef diçka në thojza për neve tash, fëmijët srin urt, bëjnë belaja në shtëpi, sabër. Edhe rish heshtur. Apo për me qeni kujdesshëm, çka që tham parës, apo ka dëni njeri huaj, nuk e dish ky me çfarë njetesh ka ardhur, gjendje lufte sa herë ka marrë pjesë pejgamberi, edhe rin tash i heshtur e analizon situatën. Apo për vlerësimin e gjërave, rin heshtet dhe mendohet, thot, me mendim të thellë, apo i vlerëson gjërat. Tash nesër dhe bëjmë çkët, a diet e hajrit, ti ndihmojmë atij, nesër t'ia sosim këtij një punë, dhe duhet me ndet heshtur. Prandaj pejgamberi ka ndet shumë gjatë heshtur, si ka menduar të mirat e njerëzve. Sa i përket atij vlerësimit takdir që i themi, heshtja e tij ishte që për të vendosur barazi dhe drejtësi mes njerëzve. Atë mendonte, si do jemi barabart mes këtij edhe këtij. Sa i përket mendimit të thellë që zhyteshte tefekur, ajo ishte për reflektuar mbi atë që nuk ka fund, domethënë për ahiretin. Thonë mendohet, bën tefekur për ahiretin, apo edhe se si do zhduket një ditë kjo, dynja dhe të mirat që i ka këtu. Dërsa sabri i tij ishte komplet i plot, ashtu që asgjë nuk e nxirrte nga vetja dhe nuk e hidhronte pa shkak, nuk e nxirrte nga vetja, ne si themi apo dola pi fiqe, dola pi kontroli. Se nuk dilte nga kontrolli për asnjë shkak pejgamberi alayhis salatu wasallam. Dhe nuk e nervozonte asgjë pejgamberin alayhis salam. Vetëm çështja e imanit edhe islamit. Në fund jemi dhe e mbarrim. Ndërsa kujdesi i tij përfshinte 4 gjëra. Pranonte të mirën, që të bëjë shembull edhe tjerët ta ndjekin atë të mirë, ndërsa e linte punën e keqe të shëmtuar, që edhe tjerët të largohen prej saj. Jepte ijtihad, mendim rai, mendimin e tij të saktë dhe të drejtë, dhe që ishte më e dobishme për ummetin e tij, dhe punonte për atë që do t'i siguronte ummetit çështjet e dynjas dhe të ahiretit. Dhe me këtë thot, mbaron përshkrimi i pejgamberit alayhis salatu wassalam, i bëjmë hamd Allahut dhe kërkojmë ndihmën e tij xhelle xhelaluhu. Me këtë fiks edhe ne mund ta mbarojmë tash dersin. Allahu ju shpërblef xhamat. Bëhet një mezhlis tepër i bereqetshëm. Allahu na bëft nasib që këto sjelljet ëmbla të bukura, fillimisht në familje, ma pa në xhamat, mezhlise, ti zbatojmë që të reflektojë ky nur, të fitojmë sa më tepër zemra. Mos i harrojmë këto xhamat. Me çekto që kalojnë që këtë qita fitohen xhamatli. Me çekto, ani se si e hoç. I bësh një 2-3 sjellje, dhe e shofe, te kone namazli, namazi ta mësoj ka ty e këtë sjellje. I pari që i bën këto hesape ta dini janë fëmijë.
Allah ja rabi na bën nasip këtë terbije ta bëjmë me fëmijët tonë. Atë durim, atë sabër, atë heshtje me bë me fëmijët tonë. Me këtë tash do e mbarojmë. Çashtu, javën tjetër më vetëm do të thotë jemi në Ramazan. Allahu na bëf kabul pe tash ibadetet që do i bëjmë. Allah i na dhash sabër, më i hupim sevapet e agjerimit. Mos jemi pe atyne që të dalin botën tjetër vetëm etje edhe uri kanë shiu edhe kur gjatë tjetër. Prandaj jemi më të qetë, jemi të lumtur se hyn Ramazani. Ama e di, faktor, rrethana, sent na zbehin atë lumturi, jam i vetëdijshëm për atë, megjithatë ta pranojmë këtë si një sprov, të mundohemi ta tejkalojmë atë, ta ndjejmë kënaqësinë e Ramazanit. Kështu që mas Bajrami inshallah do shifemi, prap të vini, mos na harrojni yani. Tash në Ramazan baklava, ku e di, iftari, paça, ajo kjo. Mos i harrojmë se kalon edhe tema që pejgamberi ka hangër pak. E nuk kam vendos këtë Ramazan dhe ha pak ma pak. Pak ma pak, se më thash shumë ma pak. Se me marrat guzim. Mirë. Wa akhiru da'wana, enilhamdulillahi rabbil alamin, el-Fatiha. Allahumma salli.